Arë, Ministri Jashtëm Grek, pritet të taket në Ministrinë e Jashtme me homologën e tij Olta Gjaçka, por për më shumë rreth kësaj agjende dhe çfarë do diskutohet në këto takime, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin tonë Eksiola Sheo. Eksiola, mirëmëngjes. Cili është qëllimi i kësaj vizite të Dendjas në Tiranë? Pas Serbisë dhe Kosovës, Shqipëria është ndalesa e radhës e ministrit të jashtëm grek Niko Dendjas. Para pak minutash ai ka mbritur në ambientet e ministrisë së jashtme, aty ku është duke zhvilluar në këto momente një takim me homologët e tij shqiptare Olta Gjaçka, dhe pas takimi do të ndalen në një deklaratë të përbashkët për mediat rreth orës 10:15 minuta. Por, vetë Dendjas përmes rrjeteve sociale ka njoftuar edhe disa nga pikat kryesore që pritet të diskutohen në këtë vizit një ditore në Shqipëri. Marrëdhëniet mes dy vendeve, zhvillimet ndërkombëtare si pushtimi i Rusisë në Ukrainë, apo zhvillimet rajonale sa i takon edhe çështjeve në Mesdheun Lindor, si dhe perspektiva europiane e vendeve të Ballkanit Perëndimor, janë disa nga pikat kryesore që vetë Dendjas mbrëmjen e dieshme ka pasqyruar në rrjetin social Twitter. Megjithatë, një nga çështjet më të rëndësishme mes dy vendeve Esmeralda është padyshim çështja e detit, kur kujtojmë se dy vite më parë në tetor të 2020-s vendet ranë dakord që ti drejtoheshin gjykatës ndërkombëtare të Hagës për të zgjidhur edhe çështjen e kufive detar. Ka qenë një vizitë e zotit Dendjas dhe një konferencë për mediat mes ministrit të jashtëm grek Aso Kohe dhe kryeministrit Rama, të cilët pas takimit njoftuan se të dy vendet ranë dakord të drejtohen Hagës, por edhe pse kanë kaluar më shumë se dy vite, ekipet respektive si nga ana e Shqipërisë, por edhe nga ana e Greqisë ende nuk kanë një produkt përfundimtar apo final, të paktën të bërë publik në mënyrë që ti drejtohen gjykatës ndërkombëtare të Hagës. Do të shohim sot nëse do të kemi në deklaratën e përbashkët për mediat një reagim apo një sqarim më tej sa i takon kësaj çështjeje, her pas here në deklaratat kur janë pyetur ministrat e jashtëm, por edhe kryeministrat respektiv, ata janë shprehur se të dy vendet kanë vullnetin e mirë për t'u drejtuar Hagës, por ende nuk kemi një produkt final nga ekipet e të dyja vendeve për t'u drejtuar gjykatës ndërkombëtare të Hagës, edhe pse kanë kaluar më shumë se dy vite, kur të paktën në parim të dyja vendet ranë dakord që këtë çështje ta ndjekin në një instancë ndërkombëtare jashtë të dyja vendeve, jashtë kufive të dy vendeve. Megjithatë, ky takim nuk do të jetë i vetëm. Ditën e sotme do të ketë edhe një takim me kryeministrin Rama, një drekë të shtruar për zotin Dendjas, dhe më pas gjatë vizitës së tij në Tiranë ai do të vizitoj edhe dy shkolla greke. Po, Eksiola, me 6 dhjetor në kuadër të samitit BE Ballkan Perëndimor, ne patëm edhe një takim të kryeministrit grek me kryeministrin Edi Rama. Pra duket se ka një shpeshtim të takimeve dypalëshe mes Greqisë dhe Shqipërisë. Është e vërtetë, Esmeralda, ka një shpeshtim të takimeve, jo vetëm mes dy kryeministrave, por edhe mes shefave të diplomacisë së jashtme, mes ministrave të jashtëm. Pasi kujtojmë se në fillim të dhjetorit, ministra për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka ka qenë në një vizitë zyrtare në Athinë, ndërkohë pak javë më vonë kemi zotin Dendjas pra ditën e sotme në Tiranë. Ende të paktën publikisht nuk kemi një qëndrim sa i takon çështjes së detit, nëse deri ku kanë avancuar të gjitha negociatat sa i takon ndoshta një produkti final për t'u drejtuar gjykatës ndërkombëtare për çështjen e detit, një nga çështjet më të rëndësishme mes dy vendeve. Pa, do të ketë komunikim me mediat mbas takimit? Po, Esmeralda, do të ketë një deklarat të përbashkët për mediat rreth orës 10:15 minuta mes ministrit të jashtëm Niko Dendjas, pra ministrit të jashtëm grek dhe ministres shqiptare Olta Gjaçka. E kuptoj. Por do doja të kujtoja se edhe ditën e nesërme do të ketë një vizitë kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis, i cili e kishte njoftuar me praninë e tij në 6 dhjetor në samitin Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor, por është shtyr
bërë për shkak të kushteve atmosferike, një vizite cila do të zhvillohet ditën e nesërme dhe në disa prej aktiviteteve në jug të vendit ku do të marrë pjesë në zonat minoritare do të jetë dhe kryeministri Rama. Nuk e dim nëse do të ketë një takim kok më kok mes dy kryeministrave dhe nëse do të diskutohen çështja e detit apo edhe çështje të tjera që ndoshta lidhen me minoritetet apo çështje që ndajnë dy vendet. Mirë, Eksiola, unë të falenderoj.